Përshëndetje sërish të dashur zonja dhe zotrin, një mëri këthyre në pjesën e dytë të ABC Live, më është bashkuar në studio autori ABC Story që transmitohet në ekranin e ABC, Ferdinand Dervishi. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Nisur nga çfarë kemi parë, besoj edhe publiku është njohur me spotin e ABC Story, ku bëhet fjalë për një spot ku do të cili historitë të fortëve legjendarë të Tiranës. Nëse mund të përmend disa emra këtu, Gazmend Muça, Naim Zyberi, Franc Konomi apo Miri Xhikes. Pse është parë arsyeshme e nevojshme për ta sjellë në ABC Story këtë lloj tematike? Fakti që nisur nga ditët e fundit në media kemi të pushtuar lajme nga Kronika e Zezë, mediat, informacionet që vijnë nga dëshmitë e zbardhura të dy bashkëpunëtorëve të drejtësisë, tashmë Nureddin Dumanit apo Henri Hoxhaj dhe gjithë që kanë lidhje me këtë ngjarje. Po, fatkeqësisht mund ta shohim, kemi ardhur te kjo temë sepse mund nëse do e paraqisim krimin, zhvillimin e krimit në Shqipëri në formë konike, në formë një piramide të kthyer me majin poshtë. Kjo do ishte maja ose fillimi, fillesa. Fillesa janë pikërisht këta emra. Dhe të kemi një kohë që zgjerohet, fatmirësisht vazhdon me përmasa të frikshme të zgjerohet dhe kemi këtë fatmirësisht kriminal... apo fatkeqësisht. Mfal, fatkeqësisht zgjerohet me përmasa të frikshme dhe kjo është e para. Pra që jemi në temë. E dyta, sepse gjetëm materiale ekskluzive të letërkëmbimit apo të mesazheve të koduara midis Interpol Romës dhe Interpolit Tiranës. Do të publikohen për herë të parë në ABC. Do të publikohen për herë të parë për këtë çështje, pra për vrasjet e para të Tiranës, sepse ato u eksportuan në Itali dhe patën edhe andej disa vrasje. Madje mund të themi që për pjesën e parë të këtij përplasjes së madhe të grupeve të Tiranës që filloi në Tiranë dhe vazhdoi në Itali, italianët kanë bërë punën më të madhe që i kanë zbardhur dhe pikërisht ato dokumenta vinë për të parë. Është shumë e habitshme se si sot këto emra, Gazmend Muça, Naim Zyberi, Franc Konomi etj. Edhe pse në backgroundin e tyre, në atë çka kanë lënë ata pas si krime, për shembull Gazmend Muça akoma s'i thot njëri se kë ka vrarë. Por gjithsesi emrat e tyre ne na shfaqen komplet legjendar, komplet shumë të mëdhenj. Ndërkohë që kemi më mbrapa banda shumë të organizuara që kanë urdhëruar vrasje, që kanë përdorur vrasës me pagesë, si rasti i fundit e tjera, nuk arrin dot emrin e tyre. Dhe është e habitshme se si shfaqen kaq të fuqishëm. Dhe sigurisht edhe këtë pjesë kemi analizuar në dokumentar dhe ka lidhje me si thuash me atë fushën krejt pas një bim, pas një pem, atë si thuash atë sipërfaqen e rrafshët ku këta ishin të parët që dolën, dhe duke qenë se dolën të parët, u fokusuan nga gjithë, është habitshme se në atë kohë nuk ka pas as media. Mediat nuk merreshin fare, merreshin më shumë me politikë. Pra, zanafilla e krimit. Dhe edhe mediat nuk e emetonin. Pra, lajmet për ta që rrkullonin gojë më gojë. Dhe ata u bën kaq të famshëm. Ndërkohë që kemi dhe mediat dhe nuk po barazojnë dot ato që janë aktual, emrin e tyre që nuk është si thuaç nuk është ndihmuar nga mediat për të bërë kaq i madh. Është shumë e habitshme ky si fenomen, por ka lidhje me thyerjen, me ndryshimin e sistemit politik, me një periudhë kur gjatë komunizmit krimet po thonë nuk njeheshin fare, ishin shumë minimale, sepse vetë shteti atëherë bënte rolin e të fortit të kriminalit, si thuaç, dhe këto erdhën në një teren shumë të pastruar. Pra, filluan nga zero. Duke filluar nga zero, siç duket në mendjen e shoqërisë shqiptare, paske qenë shumë etur për histori të tilla, për histori më të fortë, për një histori për njerëz që si thua sfidojnë shtetin, që bëjnë pasuri të madhe, sepse ishte edhe ai momenti pasurisë madhe etj. Pastaj kemi një lëvizje, nëse po ti shohësh profilin e këtyre fillimisht. Kemi një lëvizje nga bandit që kontrollonin territorin e lagjes së tyre, filluan të zgjeroheshin më tepër nga kërkesa fare minimale, që vinin, thoshin për shembull, i vinin dikujt që kishte marrë një dyqan apo një biznes të vogël të trashëguar nga komunizmi që u privatizuan atëherë, u dhanë më shumë atyre që gjendeshin nëpër dyqane i morën, që i ruanin këto dhe u merrnin një gjë të vogël. Si gjobvënie. Si gjobvënie, po nuk gjobvënie më shumë se sa marrveshje, që mund të ruaj ty sepse shteti nuk të ruan.
Pra, është një sistem që i importuar nga Italia, në fakt, nga mafia italiane, por që kështu funksionon. Si formë sigurimi. Si formë sigurimi, është edhe sot e kësaj dite. Por kjo ka qenë e para. Dhe ruajtja e territorit, pra, ishte shumë normale që ti të vijet e kapua i lagjes dhe thoshte që filani nga lagja tjetër, vjen këtu dhe mga cmon mua motën dhe e të baron dhe të punë. Pra, kjo është ka deri këtu shkonin. Sigurisht që ku shkelin territorin njëri tjetër, fillonin pastaj ato konflikte që përfundonin në njërë dhe me viktima. Pastaj kemi një periudhë të dytë, vitet 96-97, kur është sezoni i gjobëvënieve të mëdha, qoftë ndaj bizneseve, por sidomos ndaj njëri tjetrit. Pra, kishin më të thjesht të merrnin vesh që filan person ka shkuar në Belgjikë, ka shkuar në Itali dhe ka ardhur me shumë të madhe lekë siguruar nga prostitucioni fillimisht dhe nga droga më mbrapa. Kto i kishin sepse kishin informacione të tyre. Kjo mbaj mendun edhe në Berat 96 ka filluar shumë fort. Historia e gjobave ndaj si thua vetvetes, sepse ata ishin të një kategorie pak a shumë. Pra, një grup më i fort kriminal i vinte gjob një grupi dominonte me grupin tjetër. Që nuk shquhej për se kishte bërë një vrasje ose kishte ishte i fort. Dhe kështu fillon ato sherrat e tjera që jo gjithmonë këto që ishin viktima, ishin ai të dobët, ata fillonin të kundër veproni, siç ishte rasti i goditjes së grorëve në Tiranë e më radh. Tani, ne kemi, nuk e di a munden, ne kemi arritur të sigurojmë disa fotografi shumë cilësore. Ja, në ndihmon regjia ndërkohë për të afishuar në ekran fotot që i ka sjell Ferdinandi për t'i komentuar pak fotot, bëhet fjalë për persona të cilët janë emra të cilët ne i përmendëm më sipër, Ferdinand, të tipit Miri Xhikes apo... Po, janë disa persona, tani, ky është Gazmend Muça, nuk arritëm të gjenim në foto cilësore të ti, kalojmë te tjetra, do shikoni që fotot janë shumë cilësore. Pra, ke parasysh që personi në foto është Gazmend Muça. Gazmend Muça. Dhe me fikst i parat e asaj periudhe me flokë të gjata, si kjo femër gati. Kjo është vetëm foto e tij që qarkullon. Kjo është foto më cilësore që qarkullon e tij, nuk ka foto të tjera, kemi parasysh që ky është vrarë në 92-shin. Dhe deri në 92-shin nuk janë ruajtur shumë foto. Okej, okay, nëse mund kalojmë tek fotoja tjetër. Edhe pse familjarët mund të kenë foto shumë mira, sepse ky ka bërë një dasëm shumë të bukshme në Tiranë, ka bllokuar gjysmën e Tiranës kur ka bërë dasmën e vet. E kuptoj. Atëherë, kjo është personi një foto goxha cilësore e Mirit të Xhikës, është personazh shumë i famshëm i vrarë. Po Miri Xhikës ka pas pseudonimin atëherë. Pseudonimin Fatmir Rama. Fatmir Rama emri i vërtet, pronari i kartodromit të famshëm në Lundër, cili u vra aty nga kundërshtarët e vet. Kjo foto e çfarë viti është kjo foto? Kjo është foto e viteve 99, 98. Se duket shumë cilësi e mirë, do të thonë krahasuar me. Po, kemi edhe të tjera më të hershme, foto të tjera. Ja kalojmë tek fotoja e radhës për të parë. Po, kjo është një foto e Naim Zyberit. Naim Zyberi, një tjetër i fort legjendar, i cili u bë shumë i famshëm pasi eliminoi Gazmend Muçën. Dhe i cili ka një histori tjetër pastaj në gjurm të kundërshtarëve të vet, shkon në Itali për qëruar hesabet atje, por ata u tregojnë më të zot dhe vrasin pasi plagosin. Është një vrasje shumë e famshme në një spital të Milanos, e cila sot e kësaj dite, po të lexosh ato analizat e specialistëve të policisë italiane, e quajnë si vrasjen më perfekte të realizuar ndonjëherë nga krimi shqiptar. Sepse e kanë vrarë në spital. Ka qenë i shtruar në spital, janë futur qetësisht, kanë pyetur se ku është i shtruar. Kamufluar si personel apo si? Kamufluar si persona të afërt të tij, sigurisht ishin të shqetësuar për të dhe ka qenë një vrasje krejt perfekte, madje me silenciator dhe siç marr vesh që bën një vrasje në dhomën atje. Sigurisht që kjo lloj vrasje e bërë shumë e zhurmshme në Itali, shumë e madhe në Itali. Kaloi në Shqipëri dhe u munduan dhe mediat dhe njerëzit as madhonin duke vendosur edhe pjesë të paqena. Pra, filloi ajo imagjinata e shfrenuar që gjasme kanë fshehur pistoletat në buqetat me lule, që gjasme janë vesh. Janë vesh, po, janë vesh si mjek. Jo, për herë të parë në dokumentar do shikoni të gjithë skenën e plot që nuk është kështu, është cilësuar, prapë, thashë, krimi më cilësor, më i saktë që kanë bërë shqiptarët, më i pastër. Pulito që i thonë italianët, shumë i pastër si krim dhe këtë mbajnë edhe në gjithçka ku shkruajnë këtë vend të parë, si krim të shqiptarëve në Itali. Por kjo vrasje i mori, domethënë, i kputit që të gjithë, sepse shteti italian, domethënë, strukturat italiane të rendit e kanë investiguar shumë fort. Po të shohësh letër këmbimin
me Interpol Tiranën, ata kërkojnë gjithçka, informacion edhe të kushuriri 15 i këti, sepse mund të ketë një lidhe andej, apo kushuriri 15 i tjetërit. Një fenomen tjetër që vjetër edhe që do dalin, ata është që të gjithë, në këtë periudhë ka qenë shumë e vështirë të siguroje viza. Praf, 97, 98, 99. Shumë e vështirë të siguroje viza për të lëvizur në drejtim të Europës. Dhe mësë shumë të shkonin grupet të organizuara, biznesmenës, sportistës, artistës, e tjera. Dhe këta arrini të futnin emrin. Si pjesë delegacioni? Si pjesë këtyre grupeve. Rasti mi famshëm që është bërë publik është Aldo Bares, po Alfred Shkurti të bandës së Durësit, që siguroj një vizë të bandë Aldo Bares të Lushnjës, të Alfred Shkurti. Emri ti është Alfred Shkurti, por me që në këtë vizë që mori, e mori emri si piktori Aldo Bare, por me fotografinë e ti, i doli pra imbeti dhe kjo emri tjetër Aldo Bare. Kishtë e siguruar pra një vizë si piktor me një grup të lidhjes shkrimtarve që do shkonte në Itali për vizita për punë të tyre. Pra kishtë dhe del në këtër letërgëmbimin e Interpolit që të gjithë këto, kanë udhëtuar të shosh e emra të çuditshëm, të trëmin, sepse kam punuar diku në presidencë njëri, diku tjetër, kam punuar në televizionin shtetëror, janë emra shumë famshëm. Po pra, janë të falsifikuara, kanë marrë gjenialitetet e tyre dhe i kanë përdorur për të marrë vizën dhe për të ikur në Itali. Shok të foton, po kjo është një foto e Franz Konomit, shumë e pastër, shumë cilësore, ka një përpunim të fotot, e tjeshtë përpunuar pak fotoa, por është një nga të fortët e tjerë legendarë, edhe kjo pjesëmarrës në vrasjen e Gazmend Muçës, me një histori pastaj, kjo është i fundit që mbyllë ciklin e dhe këta patër një... E kemi edhe në këte ndërkohë, mund të shosh finalin që të shikëtyrë dhe nga kamera. Po është një cikl që mbyllët me Francin, shumë apër, në Tiran, që mendohet që nuk ka lidhje me vraset e veta, por që u vraj fundi si tu është i këtyre grupeve. Në ABC Story, ditën e djel, do të transmitohet pikërisht këto histori të fortëve legendarë të Tiranës. Në gjykimin tënd edhe si gazetar, Ferdinand, momentin që kemi këto shembuj në media, në botën e politikës, të muzikës, të artit, çfarë do lloj fushë. Kur kemi promovimin e elementeve të tillë, shpeshherë edhe në kinematografi, ke personazhe role kryesor, të cilët frymëzohen fëmijët e vegjël nga roli i Al Pacinos apo i një Escobarit kote fundit seriale. Në një farë mënyre, çfarë impakti krijojmë tek? Unë nuk e kam kuptuar dot kurrë se si Hollywoodi bën kaq shumë filma me dhon. Nuk e kam kuptuar dot kurrë sinqerisht. Nuk e di sepse po shohim dhe këto kohët e fundit, po të shohësh rritjen e kriminalitetit, Shtetet e Bashkuara, të krimit që fëmijë të bullizuar etj., apo persona ndryshme bullizuar, apo me probleme psikike, po shkaktojnë kaq shumë viktima, është problemi i tyre gjithsesi. Por unë këtë dokumentar nuk kam sjell për të formë. Unë e kam sjell për të parë ku janë rrënjët tona, si po fokusohet, si po hapet kjo piramida, dhe kemi arritur sot në pikën kur bandat, ose mësak pushtetin Shqipërin dajet mes politikës dhe bandave, teritore të tëra të Shqipëris, bashki të tëra të Shqipëris, ndajet pushtetin me diskrimit dhe bandave. Pra, krimi merë një pjesë të tenderave, shtetëror, pjesën tjetër e merë politika, dikush më shumë, dikush më pak, ka disa rrethet ku bandat marin më shumë, se sa politika, që zënë kryetarin bashkisë me shkelma, me shpulla, tjera, tjera. Pra, jemi në këtë pikë. Problemi që mund të dalë në këtë moment, që unë e barazojmë një rast të ndodhur në Durrës, të jetuar, ku një biznesmen gjenë mbështetjet e një bande fort. Dhe kënaqet fillimisht se duke i paguar ca lekë kësaj bande, arrin disa rezultate që ishte arrit kur. Por me kalimin e kohës, pra po jep si shembull këtë, me kalimin e kohës, banda filloj të thoshtë kërkon të duhet dhe ca lekë, duhet dhe ca lekë, duhet dhe ca lekë, nuk kupton, ha, se t'i këthejmë, e se t'i këthejmë dhe, ndërsa kjo rënua. Pra bashkëpunimi me krimin, nuk më duket as i mirë, as i këshillueshëm për politikën. Jo vetëm se po shkatëron një vënd të tërë dhe po e mban në një transicion të çuditshëm prej 30 ca vjetësh, jo vetëm për këtë, por dhe për vetë fatet e tyre, sepse do vi një dit që do u këthejt në bumerang, që për shkatërimin e karierës të tyre politike si në rasin e Sajmi Tahirit, qoftë për eksistencën e tyre biologike. Të djelen do të ketë
këto personazhe të fortë të Tiranës, do të ketë mënyrën ndoshta detajet pas zbuluara më parë që janë fakte zyrtare, dokumenta nga policia dhe që i ke siguruar për mënyrën se si operonin aktivitetet e tyre të jashtëligjshme dhe se si kanë kryer krimet, apo kemi një profilizim të këtyre kriminalëve të asaj kohe, një histori ndoshta personale, shpirtërore që ka të bëjë që nuk e njohim. Dokumentari do jetë relativisht gjatë dhe ka dhe histori të tilla. Ka dhe histori që tregojnë për herë të parë madje dalin dhe publikojnë që tregojnë se nuk një pjesë e tyre janë vërtet qenie si unë dhe ti, po një moment të caktuar kanë bërë atë dhe e tregojnë më mbrava dhe veprimet e tyre që mund të kenë kaluar edhe në dëshpërim. Më do sjellim një personazh nga këto të parë të bandës Tiranës që në një burg në Itali miqësohet me një mafioz italian, një killer, të dënuar me burg për jetë, pra të dy ishin të dënuar me burg për jetë, dhe ky italiani u bë famshëm në Itali sepse arriti të shkruante disa libra nga burgu. Që u bë shumë i famshëm, vërtet libra cilësor. Dhe në një moment bën një intervistë me këtë shqiptarin, nuk po ja themi emrin për ta lënë Për ta zbuluar, dhe është shumë e habitshme, përgjigjet e shqiptarit janë shumë të thella. Ai është vërtet me arsim të mesëm, por thellësia e mendimit të tij është shumë e habitshme. Është bërë një libër i tërë për këtë punë. Dhe një moment i thotë, më bëj një poezi, thotë, çfarë ndjen tani? Dhe ai kput një poezi që ne kemi përthyer disa vargje të saj, që të shokon. Pra, ka element të ndryshëm, ka faqe të ndryshme, por qëllimi i gjithë dokumentarit është të shohim se nga kemi ardhur dhe të kuptojmë se pse jemi këto që jemi. Ke bërë dhe një libër, Ferdinand, lidhe me Altin Dardhën. Po, është paka shumë është një. Jo, kur pyetur sot gjitha ti e njeh shumë mirë këtë histori, aktivitetin, personazhin në fjalë, edhe ke shkruar për të, sa ka sot imitim të mënyrës se si funksionon atëherë, si funksionon atëherë bandat apo edhe vet Altin Dardha, do të thonë nga të tjerë nisur nga detajet që nuk e ka. Kanë ndryshuar kohat. Janë bërë më të sofistikuara metodat? Janë, sigurisht. Atëherë Altin Dardha vriste për të dukur, ka pas dy arsye. E para vriste për asmëri, se i kishin vrarë shokët, fillimisht. Pastaj vrau se i vran babajin. Vriste shumë për shoqëri, quaj, pra se vinde i thoshtë një shok ma bëjtë të nderë, dhe vriste sepse mund të qëllonte që ka ca fyteshin me tjerë dhe tjerë dhe tjerë. Por, tani vrasjet janë të një, me fjerë, ka evoluar dhe nuk njëhen më. Kriminelët e asaj kohë dhe kriminelët e kësaj periude janë krejtë ndryshme, janë specie krejtë ndryshme. Ajo që i bashkon është që janë të guximshëm dhe bëjnë karrierë me guximin e tyre në llojin e vetë, në mesin e tyre. Kjo është standarde, sepse po e pa qenë i guximshëm dhe pa qenë kokë shkret, dhe pa qenë situash që të vrasësh tjetrin pa të dridhur dora, pa bërë këto gjëra nuk mund të dallosh mes grupit tonë. Pra çdo grup, po të shohësh tani, është i famshëm, sepse ka në backgroundin e vetë disa ngjarje që njohin të gjithë, e tjera, tjera, disa vrasje, disa kutimun, e tjera, tjera. Nga konteksti kronikës, ti mund të bërë shumë thjesht dalimin, se si ka qënë atëherë dhe tani, të faktë nga dosi që janë zbardur e dëshmit e pënduarve të drejtsis, nisur nga pjesa e ftoqësisë që këta i kryen krimet sot, po pra, ndryshimi është e Durrësit, zonjës të ndjerës Fatmira Deda, e cila u ekzekutua nga ta Loçela Nureddin Dumani, po që si shtregon Dumani i pënduar i drejtsit, në thënë, janë disa element që duke ndo njërë që s'kem filmi dhe pa perceptushme se në qëfar niveli mund të rrinjë një person. Pra, tani kemi një krim të pasuruar, dhe krimi pasuruar nuk vepron si Altin Dardha, sepse këta nuk ishin, këta edhe njërë, mbeteshin aty të kajo, po thuj pas një lidhe me politikën, po thuj pas një lidhe me tendrat publik, po thuj pas një lidhe me pasurit të tjera që mund të ofrohen, prona të shtetit, apo prona e tjetërit, zhvatja pronës tjetër. Aktualisht është një krim i sofistikuar, që pajton një killer, pra pajton një vrasës me pages. Mund temi një ndasi që më përpara bëheshin krimet, shka kërkuresor ka qënë pjesa e moralit, e nderit, ndërsa sot flasin vetëm për pasuri, për para, dhe përfitime pushtetin, do shta? Moralin, nderit, konfliktet vrisin e fillimi shumë, hakmarja, konfliktet, këto kjo ka qene para. Kurse tani vraset janë për arsye shumë të ndryshme, kemi vrasje që janë shumë të egra, që janë vrasje dëshmitarëve, se shpërmëndu të ju zonjën, është shumë e rëndë si vrasje, është shumë e egrë dhe rëndë si vrasje.
kemi vrasje për të hequr qafe kundër shtarët potencial që mund të të vrasin ty me antëvrasme me pages. Dhe kemi dhe një që po merë, ka filluar në fakt më herët me qenkohën e krimeve të rënda, kur u penduan disa antarë të bandave të Lushnjës, të Durrësit e tjera e tjera, dhe u morë kjo si modeli mirë dhe tani po përdoret nga krimeve të rënda, që të bëjmë një dëshmitarë të penduar. Dëshmitarë të penduar janë vërtet një armë shumë e fort në duart e ligjit. Dhe mafia italiane, mos gaboj një Buschetta, Tomaso Buschetta, theu në mes mafian italiane të lidhë me mafian amerikane. E shkatoroj të gjithë në kone Borsellinos dhe të këti Falcones. Pra, këto njërës janë shumë të nevojshëm për drejtësin. Sigurisht duhen kapur dhe ajo që nuk bëhet me këta është që deri ku shkojnë. Unë kam të dhenët, pak një rast para kalues, që porosia për vrasje me pages ka shkuar deri nivellet më të larta të shtetit. Deri në nivellet më të larta fare të shtetit. Deri në tavan. Në një rast para kalues. Nuk e di se ku ka shkuar dhe deri ku ka shkuar me dumanin e grupin e ti. E, kuptaj. E fundit, ke besim se kësaj çështje do të shkojë deri në fund nga drejtësia, mënyrën se si po menaxhohet për pjesën e dëshmive, që mira po keq, nuk e di, po janë zbardhur pjesa më e madhe e dosjeve në media, fakti që një hetimi është në procese sipër, po personazhe të botës krimit, cilët janë shpallur në kërkim dhe që janë përfshirë disa grupe kriminale. Ke besim se do të shkojë deri në fund? Nuk mund të themi dot që nuk ka një hap cilësor me strukturën e re drejtësisë që u bë, që formatua me anë të vettingut. Nuk mund të themi dot që nuk ka një hap cilësor. Qoftë në historitë e politikës, qoftë në historitë e krimit organizuar. Nuk mund ta themi dot këtë gjë. Unë shoh një hap cilësor. Shpresoj të jetë më mirë, shpresoj të bëhet më mirë, shpresoj të kemi hetime më të thella dhe të mos dridhet askush dhe mos tërheqet askush në momentin kur i del aty një emër shumë i madh. Sepse më përpara janë tërhequr. E kuptoj. Ferdinand Dervishi, shumë faleminderit që ishe me mua në studio. Edhe për gjithë bisedën dhe edhe pse na zbuloi shumë pak nga ajo që publiku pritet të shohë të dielën në orën 19:45 vetëm në ekranin e ABC. Shumë faleminderit Ferdinand. Ndërkohë që ju mos harroni, çdo të diel transmetohet ABC Story me dokumentare me histori dhe tematika nga më të ndryshme. Ne shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e tretë të fundit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.